Si zakonisht urimi i parë është që zgjedhjet të shkojnë sipas të gjitha standardeve. Sepse zgjedhjet e lira në një shtet janë pasqyra e nivelit të demokracisë, të ushtrimit të demokracisë, dhe shpresoj që qytetarët të përcaktohen për frymën më të mirë, për programet më të mira, sepse fryma dhe programet, platformat janë në dobi të të gjithë qytetarëve. Shpresoj për një përfundim të marrë dhe për një proces të pranueshëm për të gjitha palët që marrin pjesë në këtë garë. Unë pres një përcaktim të mirë të qytetarëve për platformat, për erë, për frymën që e thash në fillim.